Me qindra banorë të zonës së Kënetës kanë protestuar pas ditën e sotme në Durrës kundër faturave të energjisë elektrike. Protestuesit e kanë nisur protestën e tyre nga rreth rrotullimi i zonës së Kënetës në autostradë dhe kanë vijuar përgjatë gjithë rrugës nacionale. Gjatë këtij marshimi nuk kanë munguar as konfrontimet midis tyre dhe policisë për shkak se leja ka qenë vetëm tek rreth rrotullimi për sa i përket protestës së sotme. Mund t'jemi debitor para se mu vu macat e sa hapa. Nima si kemi vu macat, nuk kemi as një muj pa pagu faturat si na kanë ardhur. Kemi një muj që jemi pa drita al fare, nërësir totale. Sër nuk jemi, Gjerman nuk jemi, erë me polis, me rap, me shkot, nuk ka, shka drejt të rapër, po me shqiptar. Që 2010-ën, e këllë pagume, më përpara vetëm një fije tel sin knet. Se proteston? Proteston ka vë 4 milion. Fmijët ka një farë të drejte, sepse me qam ku të mësojnë, me qiri. Të na biri drita, imi pa buk, imi me të smun, nuk e falim. Harrojt, si tu na kiri 20 dit. Je ku drita taj, një kohë që musëm ka arë faturas një erë në botë. E sa të ka sila i faturë ty për të paguar? 6 milion lek. Alla mund, shto. Pa ndonë 2 milion? Ku ti marun? Ne, 2007-ën kam qenë në Greqinë thërët Greqisë, këmë dhe vaturën mund në Shqipëri. Në bështetit të tyre kanë qenë edhe deputetët e Partisë Demokratike si dhe titularët e Partisë Demokratike të rrethit. Janë të gjithë të gatshëm që të pagojnë energjinë e konsumuar, të pagojnë me drejtësi, por kamat vonesat që janë në fakt janë si kamata fajde gjinsh të këti kryeministri, këto nuk duhen paguar. Partia Demokratike është e vendosur të kërkojë anullimin e këtyre kamat vonesave. Në fakt, zona e Kënetës në Durrës ka probleme të rënda ekonomike dhe sociale, por gjithashtu, këta banor janë edhe debitorët më të mëdhenj përsa i përket faturave të energjisë elektrike në vite për qytetin e Durrësit.